Si. Me Ervis Martinajn, çfarë lidh djalin tën? Asnjë. Ervis më tregon të, i kanë thu, i kanë thu emrin Gentian Bejtjas, ja kanë thu se u vra ndajta i Paulin Gjergji e i tjetri Lika po. Në Gjorg, po. Në strat, atë një shok të Ervis Martinajt. Po. I kanë thu emrin e djalit tem, Ervis Martinajt, i ka vra Gentian Bejtja. Ishte ata ditë pa u gjet, ishte njëri që i plagë, ishim plagës ata. Po, që u kapën në spital. Po. Po. Në 7 mjesit, e kështë ndju i shok të njëftë e Gentin nga Fushë-Krujë, e në karë e gjenë që dumë 7 mjesit të porta. E në shkërën të porta, porta së mërë. I dhe ashtë dorën si e konë, thajnë nga Fushë-Krujë, dhe shëtë kam i fjallë të me Gentin, e kam shok Gentin, e kim njëftë me ta. Pa do, kush ishte kjo? Nuk e vallahime, me bje, me nejmë, nuk e di më botë. E në sotë e preshke klubi e ti, tom marrëm aftë në Brazilin në klubin e vogël. Mirë thashëm, këtë ai nam darkë me telefon fik. Gjendë. E në një arë telefonit, në unë se dollë, në unë se ahë, vidhe, në thashë këtu. U e qëtë gjendë, i thashë këtu. Ka shku, e ka taku, e ka dje, ka një hikë mashinë. Ka avje që thonë, bëllafëqo mirë shtunë, për e thot. Êshtë taku me Vis Martinaj? Po, taku me ta. Ka, kur ka shku atje, ja, ka thonë, Vis Martinaj, sa shpi, thot. Ka qenë i dopë, thot. Gjallimisht i qenë i zatë pjellë. Ka qenë i dopë, thot, qa plakos. E me dollë, nuk kapë në 4 vetë. Po, tretë arrestuar, po, njërin kërkim, po. Se është jeshtë dhe njërin kërkim. Shdo që me bëmë jalon, shto. Mirë, po, u tha edhe po citoj media, që kishte kryu më mbrapa mardhënjë shëqërore me Ervis Martinaj. O, se di. I kënë thonë se ka bëmë, se kanë gjumë mediat, ka bëmë atentat të ujtive. Brilant Martinaj. Po, gjenë gjallim ka qenë në shëngjin, në plashë, më qëtë kalamaj. Sepse po për këtë atentat u tha që mbas marrëdhënies shoqërore kishte tradhtuar Ervis Martinajn dhe i kishte shprehur besë dalin e xhaxhaj. Asnjëherë bot. A di e ka të provuar atë që ka qenë shëngjin? Po s'ka qenë, ka marrë në telefon ndonjë kur ngjova. Është era parë që po flisni. Kur ngjova, kur ngjova armët tonë si krisën armët. Ngjova armët si krisën armët. E ka marrë në telefon. Ku je? Jam shëngjin nga me kalamajt. E nem ka qit. Në te. E kanë marrë pyetje për këtë ngjarje? Ja. Po, mbas atentatit të 2022-shit, edhe po, të 2023-shit, edhe të 4 kolimit. Ka e me pyetë kush? Pse se kanë marrë pyetje? Nuk e di, e di po, policia, e di prokuroria. Pse nuk shkonte vetë Genti mbas i vranku natin për të rrëfyer se ku kishte ai dyshimet e veta? Por u vrai Ramazan. Jurçali. Po, Jurçali. U vrai Jurçali, e kanë thrajt atje, kam çuar. Ke Ilias Çali, po. Ilias Çali, po. E kam qënë këtë drejtëria policisë në Tiranë, o taku me të një në vocën e me të prokurorët, ka ne djetë duarat e, e në kina daj, kina në shpi. O si arruat e me ta, në kina hi. Ka qënë kontakti fundit, thuhet media, ka qënë kontakti fundit me Ilias Çali. Dhe nuk i ka shku në varrim, është interpretu dhe kjo në gjë. Në varrim nuk shkuaj se kishte, ishin hasmi të atje. Ta vriqen të atje, e në gjove të i ato të qodres, po. Ta vrasim ata më parim të ndrit. Po. A dylin të ti. Po. E në ti kështë. Dor janë dylin. Po, e në ti kanë që shumë. Merë janë në qalin, djalin ka përshku si vlame ta. Jo me pas në hasminia, si qka si gjo. Pra në varrim nuk ka shku nga frika? Nuk shku nga frika. Nga frika. E din në vlazet e vetë. Nuk keni probleme. Ja, si probleme. Me Ramazan Rajen dhe me Fisën Rajen. Ja, si lojë. Patër kush? Ramazan Rajen është një pjetore, me në Ramazan Rajen kam tonë 30 vjetën. Gani, janë dy persona të këti rrethi këtu, e në versta fuga i pari, dhe djali jotë që eliminohën në kryet të 8 viteve. Nuk e di. Për të dy njëjarët nuk ka autor. Për këta? Për e në versta fugën e filmuar me kamera sigurie, janë edhe me ftyrë njëri për autorve i filmuar, nuk ka asni të arrestuar. Për djalin tuj, 4 atentate vetëm tek i pari, pa, 2016 dhe si janë të arrestuar më ta. Dë, njën e ka hikë, hajtë. U mësuan se kush për cilin motive kishin bërë ata në 2016-ën? Pula me cacën? Ata e ka e pranu dërin bëmi. Në ka që njërës. Ka e vetë, Valter Bëmi, ka thonë, ka fëllë për planë e vetë. Vite, Valteri, i ka thonë për dërimin, i ka thonë, në ka prejnë besë. Kush i ka prejnë besë? Pra do kë, ja ka bon kë vet, dorimi ja ka bon ata. Atentatin. Pa atentatin. Ka tok ta, i ka paguaj ta. Nuk ka e ne e kam tok. E ne dështej, ka tru njerëz.
Valtej, ku ka dalë për burë, shtu njërë, ku kam qenë një dali, që tu njënin tu, e ne I që thonë të bejbe, që të dushtin, që unë s'kam hakejle. I ka thonë gjenjë, nuk kam të shimë këte, nuk kam në I gjomë të. Asë kam pëllë, asë kam të raportu. Se kina të raportu? Se këtë dretë e për lisë kam qenë unë, këshim t'jallë në që drenë, kam shku atyre në 3-4 orë. Jo, ne për jemë, së jemë në t'japën, kësë di gjo? Që t'apën jemë në, t'apën jemë në ti, të fotë më hasëm këtë me ta, pa bëngë gjo, më shemë dojë, mjëllon e ti.